Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është shenja që u shfaqet grave pasi kalojnë të 40-tat, të cilat vuajnë nga kjo sëmundje. Djersisni gjatë gjithë kohës dhe besoni se edhe të tjerat e ndjejnë atë. Ndjeni të bezdisura prej djersës. Në fakt, ajo është arsyeja që vazhdojnë të ekzistojnë. Ndryshe nxehtësia do të na kishte vrarë. Djersa është një proces fiziologjik nëpërmjet të cilit eliminohen lëngjet e tepërta dhe toksinat nga organizmi. Gjatë djersitjes sekretohen lëndët të dëmshme siç janë alkooli, kolesteroli dhe kripa, dhe përmirësohet shëndeti kardiovaskular dhe përmirësohet shëndeti juaj i përgjithshëm. Ajo ndihmon gjithashtu në ruajtjen e temperaturës së trupit dhe përmirëson shëndetin kardiovaskular. Megjithatë, nëse jeni mbi 40 vjeç dhe vëreni që çarçafët janë bërë qullë kur zgjoheni, ose pëllëmba e dorës është gjithmonë e djersitur, edhe kur nuk jeni në diell, mund t'jeni duke vuajtur nga të gjitha gjendjet e mëposhtme shëndetësore. Ju mund t'jeni duke vuajtur nga diabeti, niveli i ulët i sheqerit në gjak, ose hipoglicemia, është një nga shkaktarët më të zakonshëm të djersës. Jo të gjitha rastet me nivele më të ulta të sheqerit në gjak do të thotë se vuajnë nga diabeti. Megjithatë, janë më të rrezikshme nga kjo sëmundje personat që arrijnë në mes të 40-tave. Nëse nuk kryeni mjaftueshëm aktivitet fizik dhe keni fituar shumë peshë rreth belit, gjasat janë më të larta për zhvillimin e diabetit tipi 2, pa përmendur faktin se të qenit mbi peshë bën që njerëzit të djersisin akoma dhe më shumë. Keni probleme me gjumin. Çrregullimet e gjumit shkaktojnë gjithashtu djersitje të tepërta gjatë natës. Djersitja e tepërt është një shenjë e zakonshme e apnesë së gjumit, që shkakton bllokime të rrugëve të frymëmarrjes kur ju jeni duke fjetur. Kjo gjendje është më e zakonshme tek meshkujt sesa te femrat. Megjithatë, rreziku për apne të gjumit rritet ndërkohë që gratë po kalojnë në fazën e menopauzës. Keni ndonjëherë infeksione të fshehta? Infeksionet mund të mos jenë të dëmshme. Dikush mund të ketë tuberkulozë dhe të mos e di. Kjo sëmundje mund të manifestohet edhe me djersitje. Edhe pse në raste të rralla, osteomieliti, një infeksion i kockave që prek vertebrën ose pjesën e legenit e të rriturit, mund të shkaktojë gjithashtu djersitje të tepërta. Infeksionet bakteriale mund të shkaktojnë gjithashtu infeksionet të valvulave të zemrës, dhe nga shenjat e zakonshme të këtij problemi është edhe djersitja e madhe. Nëse keni kaluar këtë moshë dhe keni vazhdimisht djersitje, bëni mirë që të bëni një kontroll tek miku specialist në mënyrë që të mbani shëndetin tuaj nën kontroll. Për të shmangur shkaktarët kryesor të vdekjes së femrave pas moshës 40 vjeçare, siç janë sëmundjet e zemrës, goditje në tru, sëmundja e Alzheimerit, sëmundja e frymëmarrjes dhe diabeti, ju duhet të punoni në thelbin e këtyre problemeve që bara e kësaj moshe të jetë sa më e lehtë. Nëse filloni të ndryshoni disa nga shprehjet e jo të shëndetshme në moshën e ershme, ju do të bëni një jetë më të mirë dhe do të zvogëloni gjasat për të prekur nga probleme vdekje prurëse, të cilat do i tregojmë në këtë video. Ushqimi. Trupi juaj është i rezultati i asaj çfarë hani. Fatkesisht, numri i femrave që nuk konsumojnë ushqime të shëndetshme është gjithmonë në rritje, që rezulton edhe numër më të madh të rasteve me obezitet, diabet, tension të rritur të gjakut, anoreksi, sëmundje të zemrës dhe probleme të tjera shëndetësore. Stresi i kujdestarëve. Studiuesit amerikan thonë se stresi ditor të femrat rritet në vitet e moshave të 40. Kjo rritje shkaktohet për faktin se ato duhet të kujdesen edhe për fëmijët e tyre, edhe për nipërit e moshuar, duke u futur kështu në sanduiç të dy gjeneratave. Gjumi pamjaftueshëm. Sipas Fondacionit Kombëtar Amerikan të Gjumit, femrat kanë më shumë probleme të bie në gjumë se sa meshkujt dhe flenë më pak në përgjithsi. Femrat pashtu do të vuajnë nga pagjumësia dhe sindroma e këmbëve të pareardhshme dhe çrregullimet të gjumit gjatë ndryshimet të menopauzës. Pasiviteti fizik. Sipas një studimi të vitit 2012, femrat janë më pak të prirura se meshkujt të bëjnë së paku 30 minuta ushtrime në ditë, që është minimumi rekomanduar për shumicën e të rriturve. Ushtrimet fizike në moshën e mesme po ashtu ndihmojnë në mbrojtjen nga osteoporoza, depresioni dhe mbipesha. Pirja e tepruar e alkoolit.
femrat janë më të prirura të zhvillojnë probleme të lidhura me alkoolin, përfshirë sëmundje të gjirit, sëmundje të zemrës, alkoolizëm dhe hepatit alkoolik. Pirja e duhanit. Pirja e duhanit është shkaktari kryesor i vdekjeve që mund të paralajmërojmë moshën e mesme. Dhe sa më gjatë të pini duhan, aq më i madh do të jetë rreziku për sëmundje të zemrës, sëmundje të Alzheimerit, sëmundje të mushkërive dhe sëmundje të rënda të organizmit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ndërsa rritemi, ndryshime ndodhin në tru, disa për shkak të moshës, të tjera nga menopauza, të cilat mund të çojnë në nështimin e peshës. Kjo është arsyeja pse është e vështirë që të humbisni peshë në moshën 40 vjeçare. Ndërsa rritemi, ndryshimet që ndodhin në trup, disa për shkak të moshës e disa të tjera për shkaqe të ndryshme, mund të jenë vërtet të mëdha. Një nga ndryshimet janë ndryshimet hormonale. Faktorët kryesorë të ndryshimeve në trupin tuaj pas moshës 40 vjeçare janë hormonet. Lajmëtarët kimik që kontrollojnë shumicën e funksioneve të trupit, nga riprodhimi e ndjenja e urisë. Kur afrohet menopauza, nivellet e estrogenit, progesteronit dhe testosteronit ndryshojnë. Kjo shkakton një fasadë të ndryshimeve, nga rënja e masës të kockave deri në masën e muskujve, dhe do çojë deri në dëshirat për ndryshime të humorit. Konsultohuni me një mjek për të autorizuar dhe rekomanduar konsumimin e shtesave të ushqimeve që mund të përmirësojnë dhe të ndalojnë ndryshimet hormonale. Metabolizmi juaj po vuan një rënje natyrore. Ju mund të fajsoni edhe hormonet tuaja për këtë. Shkalla juaj metabolike ndryshon nga dalë, si pasojë e moshës. Nivellet e ulta të estrogenit ndihmojnë për të ngadalësuar metabolizmin. Për këtë arsye filloni të grumbulloni më shumë yndyrna, sidomos rreth belit. Qëndroni aktiv. Një kombinim i stërvitjes së forcës dhe stërvitjes kardiovaskulare mund të jetë një ndihmë e madhe për organizmin tuaj. Kjo është mosha kur filloni të humbisni fuqinë dhe muskuj. Në moshën 40 vjeçare ju humbisni fuqitë e muskujve, motorit kryesor që djeg kalorit në tru. Kjo lidhet me uljen e niveleve të estrogenit dhe testosteronit, që shoqërohen edhe me menopauzë. Trupi juaj fillon të bëhet rezistent ndaj insulinës. Teksa rritemi, trupi fillon të injorojë insulinën, hormonin përgjegjës për rregullimin e nivelit të sheqerit në gjakë. Si rezultat, nivellet e sheqerit në gjak janë më të larta, sepse qelizat tuaja nuk e thithin atë. Për të shmangur mingarkesën e glukozës, rekomandohet që të përfshini një grup karbohidratesh, proteinash dhe yndyrash në çdo vakt. Shmangni karbohidratet më shumë se kur. Oraret e gjumit tuaj mund të ndryshojnë. Nuk mund të pushoni si nuk keni bërë më parë, është e mundur që të ndjeni të lodhur gjatë ditës. Për fat të keq, ndryshimet hormonale ndikojnë gjithashtu në aftësinë tonë për të fjetur gjumë. Bëni një dush të nxehtë para shtratit, do ju ndihmojë që të relaksoheni dhe do ta keni më të lehtë që të flini gjumë. Do të ndiheni më pak aktiv. Mungesa e energjive jo vetëm që ndikon në pasivitet fizik, por gjithashtu mund t'ju bëjë të doni të mësoni diçka të re, të takoni njerëz të rinj ose thjesht jetoni jetën tuaj. Mos e lini këtë ndjesi të lodhjes. Mos harroni se jeni ende të rinj dhe ka shumë gjëra që mund të bëni. Mësoni një gjuhë të re, bëni një aktivitet që dëshironi. Në përfundim, kalimi i viteve nuk na fal të gjitha ato që ne ndjejmë gjatë kohës së trupit tonë. Pa dyshim, nuk mund të trajtojmë këto ndryshime në mënyrë negative. Ndiqni këshillat në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Është e rëndësishme që të përmirësoni aktivitetet tuaja shëndetësore dhe të mbani trupin në formë, nëse nuk duan të vuani nga problemet pasi t'i kaloni moshën 40 vjeçare. Shumë persona në moshën 40 vjeçare e kanë më të lehtë të shtojnë në peshë sesa të bien nga ajo. Ndryshimet në mënyrës së të ngrënit, aktiviteti juaj fizik, hormonet, si dhe trupi që ruan dhjamë, të gjitha këta faktorët të ndryshëm luajnë një rol vendimtar në shtimin e kilogramëve të tepërt dhe problemet të ndryshme që mund të lidhen me organizmin tuaj. Ja disa hapa të thjeshtë që duhet ndërmerrni për të rënë nga pesha, pasi ta keni kaluar moshën 40 vjeçare. Ju duhet të konsumoni më shumë fruta dhe perime. Mundohuni patjetër që të konsumoni fruta dhe perime në mëngjesin tuaj, dhe mos e anashkaloni mëngjesin. Gjithmonë hani më pak në vaktin e drekës dhe konsumoni një mëngjes të bollshëm.
Është e rëndësishme që gjithashtu të gatuani vakte të shëndetshme dhe t'i kushtoni vëmendje ushqimit që konsumoni. Vetëm në këtë mënyrë do të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.